come and they ignore my vendimin profundim bar. Me that dihet që përpara se të bëjnë dekretet e emërimit bëhen ato të shkarkimit, kështu që besojnë që është çështje procedure. Unë jam gjithnjë bindur se gjithmonë ka vënë për përmirësime në punën e qeverisë, në punën e parlamentit, në punën e gjithëve. Kështu që absolutisht dhe gjithmonë ka nevojë për impulse të reja, por më një herë këtu mbahemi bashkë, sepse ju të çdo impuls shikoni një person. Unë të impulset shohë rezultate më të larta, motivim më të madhë, përqëndrim më të madhë në realizim në objektivave të qeverisë.